Mirë se erdhe në botën ku askush nuk është i pafajshëm. Sekrete shqiptare, vendi ku rrëfimet më të thella, më të ndaluara dhe më të pathëna të shqiptarëve marrin zë. Na bëni subscribe për histori të ndryshme. Nuk është një dramë që mund t'ja tregosh shokëve. Nuk është diçka që thua me zë të lartë. Është një bezdi e heshtur që me kalimin e kohës shndërrohet në distancë. Gruaja ime nuk është njëri i keq, përkundrazi, është e ndershme, punëtore e përkushtuar. Por prej vitesh kam ndjesinë se e ka lënë veten pas dore. Jo nga debelizmi, por nga lodhja, nga rutina, nga ideja se pasi u martuam, pasi ndërtuam jetën, nuk ishte më pse të përpiqej. Unë nuk kërkoj perfekcion. Nuk kërkoj të duket si në fillimet tona, por më mungon ajo ndjesi që dikur vinte natyrshëm. Dëshira, kujdesi për veten, sinjali i vogël që të thotë dua të pëlqej ende. Kam mbrëmje kur shtrim në shtrat dhe e ndjej se diçka brenda meje mbyllet. Jo sepse nuk e dua, por sepse nuk ndihem i tërhequr. Kjo më bën të ndihem fajtor, si burr që duhet ta doj gruan e vet gjithsesi, si njëri që nuk ka të drejtë të ketë preferenca. Nuk kam guxim t'ja them, çdo herë që e mendoj më del para fytyra e saj nëse do ta dëgjonte. Sigurisht që do të lëndohej, do ta merrte si kritik, si refuzim. Dhe unë nuk dua të jem ai burr që i thyen vetbesimin gruas së vet për një gjë që ajo ndoshta as nuk e mendon problem. Kështu që hesht, dhe heshtja ime rritet. Unë bëj sikur jam i lodhur, bëj sikur nuk kam dëshirë, bëj sikur mosha po më kap, dhe ajo ndoshta mendon se problemi jam unë. Kështu krijohet një boshllëk ku asnjëri nuk flet, por të dy ndjehen të refuzuar. Më dhëm fakti që dëshira ime për të parë gruan time më tërheqëse është kthyer në një barë morale, sikur po kërkoj diçka të pahishme. Ndërkohë ajo ndoshta mendon se dashuria nuk ka më nevojë për përpjekje. Mjafton të jemi bashk. Por unë e di se lidhjet nuk vdesin nga mungesa e dashurisë, vdesin nga mungesa e vëmendjes. Dhe më e rënda është se kjo gjë e vogël, siç është pikërisht mos depilimi në pjesën intime, kjo bezdi që nuk guxoj ta them, ka filluar të më largoj emocionalisht. Jo sepse unë jam sipërfaqësor, por sepse ndihemi pa dëgjuar, pa folur fare. I mbyllur në një rol që nuk më lejon të jemi sinqert. Ndonjëherë pyes veten nëse jam egoist. Ndonjëherë pyes veten nëse jam thjesht njëri. Dhe nuk e di përgjigjen. Di vetëm që dua ta dëshiroj gruan time pa ndier konflikt brenda vetes. Dua të mund t'i flas pa frikë se do ta humbas për një të vërtet që nuk di si t'ja them. Kjo është vuajtja ime, jo ajo që shoh, por ajo që nuk guxoj të them.